Tani jam I bekuar me nuse dhe me vajzë, me princeshë të vogël. Gjë që na ka bekuar si familje, edhe mje pa të motivimin shtesë tani për, si për punë, po edhe për stërvitje, që t'jem një baba sa më I mirë, një shok sa më I mirë dhe bashor sa më I mirë për bashortën time, edhe t'jem një shembull I mirë për familjen dhe për këdo që mje dhe kam rreth.